Artani, Artani e din se është jurist, na kitë dim kështu. Jo, kjo s'ka lidhje me çështje juridike, kjo ka lidhje me vendim politik. Jo, është edhe çështje juridike, pse është po, jo din që çështje juridike është diskrecionin e presidentit, çfarë date i shpallti, din çfarë. Po, që duhet me u bazu diku. Unë po i referohem. Bazohet te kërkesa e shumicës partive politike. Bazohet ku ajo e sheh qysh se a thirr, a ke po, jo thirr në KQZ, në thirr, me po a është e gatshme për që ka çdo në kry. Procedurë. Procedurë. Po. Apo kupton? Amo data caktohet në bazë të asaj që shumica e partive politike jo, ka propozuar datën. Jo çajo. Po në bazë të këtë rrethana tjera. Po rrethana tjera edhe, po edhe organizimi i zgjedhjeve. Po jo, pse s'ka qenë një javë, ka qenë pyetje, një javë. Nuk është puna. Ka qenë data 21 dhjetor, jo, data 28 dhjetor. Nuk ka Krejt partitë opozitare ka kërkuar 21 dhjetorin, veç Vetëvendosja ka kërkuar 28 dhjetorin. Presidentja ka vendosur për 28 dhjetorin. Edhe e pranoi që ka vendosur në favor të Vetëvendosjes politikisht. Kështu ka qenë. Unë çka ka qenë, çka ka qenë obligimi gabim? Po, çka ka qenë obligimi trashanik i presidentes? Çka ka qenë foji i Vetëvendosjes këtu? Pse ju keni kërku? Po kërkojmë dënë, po normal. Na ka kërkuar një datë, edhe kaq. Kena thonë që kjo është veç data, po masanej çështje tjera që kanë ndodhur mundemi diskutu, po të mbesim te presidentja. Se po thu që nuk ka pas vota për zonjën Osmani. Po, s'ka po thu që PDK-ja ka thonë kundër. Po. Edhe LDK-ja ka qenë ndame. Tash po flasim për kandidaturat. Glauk Konjufca, 66 vota. 66 deputetë i keni grupit parlamentar juve bashkë me minoritetet jo serbe. Po. Bollë ki. Jo 66. Ta shtoj kësaj që Lumir Abdixhiku është deklaruar publikisht që nëse gabimi i jam politik ka qenë që kom votu Vjosa Osmanin për presidente, me gjithë dëshirë kisha përsërit prap gabimin. Pra ka qenë sinjali i qartë i LDK-s që e votojnë Vjosa Osmanin. Nëse jo krejt, pse po flitet për Abdullah Hotin dhe një ose dy tjerë? Si kanë mjaftuar votat? Po jo, mirë dhe mirë. Tash apo flasim për numra. Nëse 66 i ka Vetëvendosja, edhe hajde që jo 15 LDK-s, po që 12 tjerë pas kanë qenë, po bojnë 78 deputet. Tash ama afër është për mu zgjedh presidenti me 78 vota apo me 66? Njëjtë është. Jo, nuk jo, nuk jo, jo, sepse ma ndryshe është me do. Se arrit cokën, jo, jo, arrit coki. Arrit, arrit, arrit coki. Nëse ju nuk mund të thonë ashtu, me shkuim, apo dën ti me dje.